Kandidati për primaret e Partisë Demokratike në Bashkinë Durrës, Igli Cara, në një deklarat për mediat, vijoi denoncimin e aferës me portin e Durrësit. Si pas ish deputeti demokrat, qeveria po i falë kompanis private, 800.000 metra katror tokë të portit aktual të Durrësit, ku investitori pritet të investoj vetëm 76 milion euro, ndërsa fitimet e ti pritet jenë rreth 3.8 miliard euro. Apro 3.8 milion euro, kundrejt një fitimi, nëse mund quhet i tillë, prej 2% të xhiros vjetore që investitori do të mbledhë nga marina. Në kufit e të pa imaginushmës, shteti shqiptar vë në dispozicion 800.000 metra katror të portit të Durrësit, ndërkohë që investitori do të investojë vetëm 76 milion euro. Igli Cara ngriti disa pikpyetje në lidhje me këtë aferë. Duke krahasuar kryeministrin Edi Rama me pushtuesit, Igli Cara e cilësoi projekt Ogurzi për të prishur portin aktual të Durrësit dhe kthimin e tij në një port jahtesh. Një nga pyetjet është çfarë do të bëhet me ato rreth 12.000 apo 15.000 familje që në mënyrë direkte dhe indirekte nga shteti apo nga operacionet private ku të filloi ky projekt nuk do të kemë punë. Çfarë do të ndodhi me portin e ri të Durrësit? Kush do ta investojë? Së është kollaj të thuash që do të investoj 2 miliard euro dhe fakte të reguon që ne pasim i pasur të drejt në të dy vide. Se bëhet fjallë vetëm për 76 milion euro. Po si mund të falesh një pronë kur e ke 3.8 miliard euro për të marrë 76 milion euro investim? Igli Cara shtoi mëtej se Partia Demokratike do të përdorë çdo rrugë për të ndaluar shkatërimin e portit të Durrësit.